Bashkiashkodër ka zhvilluar këtë të premte seancën e parë të konsultimit me fermerët për planin e veprimit në përmirësimin e shërbimit të kullimit. Në fjalën e tij, nën kryetari i Bashkisë Shkodër Arben Gjuraj vuri theksin tek financat, të cilat janë dedikuar këtij sektori. Plani është një dokument një uzus, por ajo që ka vjen mas planit, sigurisht janë veprimet konkrete cilat kanë edhe pasoja apo ndikimet financiare. Qoftë në ato që kanë lidhje me investimet, por edhe mrapa lidhje me një zhvillim, që ose mund të them, më të mirë të sektorit bujqësisë në ata territore ku do të him zbatim këti planit për shkak të përmirësimit kushteve të kullimit në përgjësi. Por fermerët ndajnë tjetër mendim nga pushteti vendor. Ata thonë se nuk janë të kënaqur me pjesën buxhetore që është dedikuar pastrimit të kanaleve kulluese, ndërsa mohojnë të kenë detyrë për pastrimin e kanaleve të treta, ashtu sikur se bashkia thotë. Fermerët kanë reaguar edhe ndaj rregullores së re, cila po planifikohet dhe që parashikon që tarifojë fermerët. Nuk ka pse ne pa se fermerët paguajnë taksën e tokës. Të flitet për 150 milion lekë vjetër. Bile sa shumë që ditë kja puni, një vjerë, ka që vogën, vehet diskutim për përgjësirë. Fermerët i paguajnë taksën, 3.000, 4.000 lekë për dyllim, vjerë e mjaftushme për të realizu këtë kosto. Për nëzi ka që të kooperohet puna edhe të bëjnë dikush këtë pastrim kanalësh, se së mund të bëjnë fermerë, se një parcel janë 20 fermerë. E duke keni 10 fermerë, ta nuk e kooperojnë punën. Tu ashtë një, se kanalet janë pronë publike, nuk janë pronë e fermerëve. Fermeri mos të damtojnë, përgjigjet penalisht, për s'ka për detyrë të pasojnë. Tokën që kena marrë, kena marrë i tokë shumë improduktive, shumë e pafavorshme, dhe e kena një gjashtë vend. Kjo dhe për shkak se s'kena mujtë më rëndagorna me marrë, paktën me parcelizu diqa me zoglu numër në parcelizu, por edhe nga kanë të nështë, nga kanë janë mazdore, kështë si unë nuk shofë nëjë perspektivas, nuk di me thanë se sa më nërë, nga paguim të okën, shpenzime si bëjnë të në shkënë në lëvërdias me shku ma të toka, me bo me thanë se me nga taksu ma të toka, se shep ma e toka. Këta të fundit kanë kërkuar me shumë pun nga Bashkia Shkodër në pastrimin e kanaleve kulluese, si dhe të shmang tarifimin e fermerve, pasi në të kundërt ata do të detyrohen që t'i braktisin tokat e tyre. Dëgjesa me fermerët erdhi 5 ditë përpara zhvillimit të mbledhjes së Këshillit Bashkiak, në të cilën një nga pikat e rëndit të ditës është edhe miratimi i planit të veprimit për përmirësimin e shërbimit të kullimit.